Varet të më të nga. Kare vizna i muskoj, kare vizna i muskoj. Ka të rrish muskoj, s'ka në një. No. Po del me varel, për vizna. Po të sheshme. Oj, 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 A ke mundësi me dalë atë jashtë? O, dok, o vdiqa. O vdiqa. O vdiqa për Zotin, nuk po bëj kot. Ja, them sinqerisht. Ti s'po bën kot. Po më shesh kastinë që zgjidh. O. Vina, mund ti të marr një kështu që hiq make-up. A kjo problemi? Sa ty e kam. Po mos e bëni me çfarë të jesh të dhimbje më shumë.